është më prej 3 vitesh dhe ende nuk është dhënë një zgjidhje. E qartë, zoti Lezi, ndërkaq në fundjavë pritet të ketë një takim vendimtar pra mes dy liderëve në Shtëpinë e Bardhë, por nga ana tjetër kemi edhe burime pranë Kievit, të cilat kanë thënë se do diskutohet një plan 3 palësh për armë pushim me Rusin, por me Kremlinin që refuzon pra çdo bisedë dhe tensione të cilat janë vazhdimisht në rritje, a do të jetë vërtet ky takim që do të ndryshojë rrjedhën e luftës? E nderuar, takimet janë të rëndësishme, janë dobishme dhe aty diskutohen çështje të ndryshme të palëve ndërluftuese në rastin konkret dhe zgjidhjet kanë ardhur dhe përmes këtyre takimeve kur edhe lufta është versioni i diplomacisë me mjete të tjera. Dhe ai është një format diplomatik po përmes armëve. Ndërkohë që nuk kanë hezituar dhe nuk kanë rreshtur edhe përpjekjet dhe angazhimet edhe për gjetë gjuhën e përbashkët midis kundërshtarëve sado qofshin ato, është më tepër që në këndvështrimin e palës ruse, Ukraina shifet si një vend me histori të përbashkët, me kulturë përbashkët, me përjetime dhe ato që i ndajnë më shumë të janë pak në raport me ato që i bashkojnë. Dhe ajo shifet si pjesë e botkuptimit slav dhe rus dhe Rusia tenton ta marrë në umbrellën e sigurisë dhe të ndikimit të saj këtë zonë edhe për shkak të interesave të gjeostrategjike dhe nuk heziton dhe nuk mendoj që është donë pengesë apo të mos të ulet në tryezën e bisedimit. Absolutisht ajo e ka pranuar Putin dhe Kremlini, por që përkundër kërkesave të saj të palëkundra, sepse e shef si një zonë me interes të rëndësishëm jo vetëm që strategjik, por edhe të sigurisë së saj kombëtare, e cila është paraparësi e tillë në dokumentat e sigurisë kombëtare të Rusisë. Dhe në këtë këndvështrim mendoj që takimet janë të dobishme, i shërbejnë edhe në shkëmbimit të pikpamjeve të cilët palët kanë në rastin konkret, të cilët janë të njohura dhe të bëra publike. Por e rëndësishme është që duhet ndërgjegjësohen edhe për ta pranuar realitetin e qoftë zhvillimeve në terren, i cili ngelet i pandryshuar, kemi parasysh pozicionin rus në zonat e pushtuara, e cili nuk ka tërheqje, po e mbat karikuar situatën dhe nuk kërkon të potencojë martese aq dhe mendon që i ka arrit ato objektiva dhe kërkon të imponohet në tryezën e bisedimeve që ndodhin nesër në arritjen e paqes përmes këtij realiteti, për të marrë maksimumin e asaj që i kërkon dhe nga ana tjetër shifet një pozicion i dobët i Ukrainës dhe për ata që danë edhe vetë Zelenskin, i cili nuk ka forcë dhe fuqi për të imponuar, por ja ka derivu këtë kompetencë delegu SBA-s dhe vetë Trump do ta shohë në analizën e interesave gjeostrategjike të vetë SBA-s këtë arritjen e marrëveshjes pavarësisht gjuhës së përdorur, e cila ka pasur oscilacione dhe vetë apo ka qenë qëllimore, sepse përmes saj teston dhe ka qenë konjunkturale. Por interesat e SBA-s janë ato primare të cilit vendosin pavarësisht gjuhës dhe retorikës përdorur, të cilat do me marrëveshje. Zoti Lezi, duke qenë se Moska ka refuzuar çdo negociat pra me Ukrainën, por nga ana tjetër ka pasur një takim mes Putin edhe Trump në Alaskë. Pse u zgjodh pikërisht Alaska dhe çfarë sinjalesh ka dhënë kjo? A mund të kemi një pazar të fshehtë mes dy superfuqive që nga ana tjetër mund të lënë edhe jashtë loje Kievin? E nderuar, po të shohim me simbolikën e Alaskës, është produkt, është realitet gjeopolitik i krijuar sipas marrëveshjes kohës midis dy fuqive perëndërake, e cila u shkëmbye dhe mori SBA-ja përkundër një shkëmbimin të kohës sado simbolik tjetër dhe është një realitet gjeopolitik dhe vendodhja është metaforë dhe semiotike zgjedhur për të dhënë mesazhet e shkëmbimeve gjeopolitike të janë përtej një ndodhi apo një ngjarje, një konflikti në rastin konkret dhe aty janë bisedu, po të kthehemi pas në kohë dhe të përditësojmë informacionin e kontakteve dhe vetë Lavrov, ministri i jashtëm i Federatës Ruse, ka thënë që nuk u diskutua thjesht vetëm çështja e Ukrainës, por edhe çështje të tjera me interes të përbashkët midis dy fuqive, që ato të hapësirës apo të zhvillimit teknologjik e të tjerë, do thotë që ka shumë më tepër se sa diçka për të ndarë dhe diskutuar, sepse kemi parasysh çfarë përfaqëson janë dy fuqi bërthamore, janë antarë e Këshillit të Sigurimit dhe di çfarë përfaqëson potencialin e madh ekonomik atë gjeostrategjik, po atë të bërthamor që ka apo gjeohapësinor që ka Rusia dhe mendoj që këto kanë qenë disa nga çështjet si kundër të tjera dhe në brenda pazarit dhe lojës madhe të skatjerës
shau geopolitik, janë diskutuar shumë të tjera krahas edhe kjo Ukrainës, e cila don desa të marrë formë një marrëveshje, duhet të shifet e lidhura dhe me diskutimet për çështje të tjera të interesit përbashkët, sidomos ato që kanë të bëjnë me veriun, me polin e veriut, Arktikun dhe gjeohapësirën e tjerë, të cilët janë pafund, dhe si e tillë SBA ka pranuar një lloj realiteti multipolar në sensin e diskutimit të çështjeve dhe me aktor tjetër të rëndësishëm siç është Rusia, dhe s'mund ta neglizhojë atë në trajtimin e tyre në mënyrë që të përballojnë sfidat e përbashkëta të njerëzimit, përkundër edhe atyre të cilët lidhen me përplasjen e interesave gjeopolitike në rajone të caktuara, sepse edhe vetë SBA ka problemet e saj, po të çasti që ka përdorur ndaj qoftë ndaj Danimarkës, Grenlandës, qoftë ndaj Meksikës, qoftë ndaj Kanadas, apo edhe shtete të caktuar, ndryshimin e emrit të Gjirit Amerikës dhe kështu me radhë. Janë disa gjëra të cilët palët, sidomos fuqitë e mëdha, kërkojnë që të krijojnë një lloj sovraniteti, të krijojnë një sovranitet të tyre dhe të jenë independent në zgjedhjet e tyre strategjike, sidomos ato që kanë të bëjnë me çështjet ekzistenciale apo të sigurisë së tyre kombëtare, dhe nuk pranojnë që t'i futen në punët e tyre të brendshme, ndërkohë që janë të hapur dhe janë të gatshëm për të ulur në tërësi të diskutojnë për çështje që i interesojnë mos tjera, të cilët janë sfidat e përbashkëta, qoftë për terrorizmin, krimin e organizuar, ato që përmend gjeohapësirën, për Arktikun, apo për krimin e bloqeve të përbashkëta në raportet, po themi, përplasjesh midis fronte të reja të caktuara, dhe se thash unë që shqetësim kryesor për SBA-n sot është Kina, e cila po revizohet dhe po përshfaqet në gjithë dimensionin e saj gjeoekonomik, gjeostrategjik, dhe si tillë çdo përpjekje që bën Kina në raport me aleancat e saj ka qenë gjithmonë për të konkretizuar multipolaritetin, sikundër edhe për të ulë performancën dhe sundimin hegemon të SBA-s në të gjithë rajonet. Dhe kjo është çështja e Kinës, dhe këtë e di shumë mirë SBA-ja, e di shumë mirë presidenti Trump, dhe gjithë përpjekjet e tij kanë qenë pikërisht në një lloj parafri tendence për ta afruar Rusin, për ta larguar nga ndikimi rus, po se sa do arrihet kjo, koha ngelet për ta provuar, sepse Kina dhe Rusia dhe jo vetëm kanë krijuar dhe aleancat e shteteve të jugut, të cilët janë një kërcënim dhe sfidë për perëndimin, po edhe për SBA-n dhe botën euroatlantike, në gjithë dimensionet e tyre të organizimit dhe të materializimit të këtyre projekteve. E shërzoj Lezi, nga ana tjetër, si e keni parë ju dhe në nënshkrimin e paqes pra mes Izraelit dhe Hamasit, dhe a ishte vërtet ky fundi i kësaj lufte, edhe çfarë garancish ofrohen? Ndrora, kjo do parash për të përshëndetur për shkak të asaj dam pritshmërive të cilët pas një betejë dhanë rezultati tragjik, kemi parasysh bilancin e vdekje, rreth 70.000 ka shkuar dhe qindra mijëra të plagosur, shkatrime e tjera, është për të përshëndetur që doli popujt respektiv dolën të fituar, u arrit armpushimi, u shkëmbyen pengjet dhe ka lënë u testuar faza e parë e kësaj marrëveshje me sukses. Sikundër ngelet për të parë dhe për arritjen e rezultateve konkrete në zbatimin e marrëveshjes në termat konkret të saj, e cila ende nuk janë qartësuar përpalet pozicionin e Hamasit që ishte shkaku kryesor i shpërthimit të kësaj lufte dhe mbajtjes ndezur së saj, çfarë pozicioni do të ketë nesër dhe si do të jetë ardhmja e gjithë popullit të Palestinës. Kemi parasysh kjo erdhi si rrëdhoj edhe një presionit të faktorit ndërkombëtar, sidomos të vendeve perëndimore që Franca, Gjermania, Britania, Kanada, të cilët u deklaruan në mbledhjen e OKB-s për ta njoftë shtetin e Palestinës, përkundër një qëndrimi rigjid të SBA-s në mbështetje të pakursyer që i bëri ndaj Izraelit dhe kryeministit Netanyahu në gjithë fushatën, po themi, e bombardimeve apo sulmit që ndodhin në Gaza, cila për hir vërtetës ishte një gjenocid që ka trazuar ndërgjegjën mbarkombëtare, dhe përballë kësaj katërore që ndodhi, vetë perëndimi u pa i komprometuar, qoftë në aspektin moral, politik, njerëzor, po edhe u cënu gjithë drejta ndërkombëtare, dhe tashmë përballë kësaj situate ishte i detyruar që Trump të investohet në një arritje në armpushimi, ku perëndimi kërkonte çfarë? Kërkonte një çështje autonomisë strategjike të saj në përzgjedhjen dhe në qëndrimin që ndaj çështjeve të sigurisë. Dhe përballë kësaj ishte një frikë e SBA-s,
ku përshpejtoj arritjen e kësaj marrëveshje dhe projekti mendoj që do kohën e vet materializohet dhe për të parë se si ai do të zhvillohet. Nëse do të jetë amasi pjesë e realitetit nesër, pjesë e infrastrukturës qeverisë apo do ngelet thjesht një polici lokale dhe si ajo do të çfarë statusi dhe mandati do ketë. Do të kthehet një faktor politik siç është apo do të koha do ta tregoj, po historia e konflikte midis dy popujve ka qenë e tillë saqë ato është arrit paqja, po asnjëherë nuk ka qenë afatgjatë, po të kthehemi pas në gjithë paqet e arritura dhe apo në ato të cilët tashmë janë të njohura, por mendoj që është një paqe dhe një marrëveshje e cila është për të përshëndetur, i rrit kredencialet e Trumpit si një lider, po themi i formatit global si një lider i paqes, e ushton bilancin e arritjes paqes si investitor i saj edhe me këtë konflikt, por që sepse ngeli i ekspozuar në riskun e tij të kompromitimit për shkak të makrabilitetit që prodhoi, gjinocidit të të njohur edhe ndërkombëtarisht, por edhe s'kishte rrugë dalje tjetër. Tash do shohim rezultatin se si do të jetë statusi i Gazës, çfarë roli do luajnë shtetet të tjera, qoftë Egjipti, Katari dhe Turqia apo tjerë të cilët kanë interesat e tyre në lindjen e mesme dhe si do të konkretizohet ajo. Po mendoj që është herët për të folë, është për të përshëndetur si paqe, por nuk mendoj që do të jetë definitive në sensin e asaj. Do të rehabilitohen për një periudhë disa vjeçare plagët e këtij konflikti, rehabilitimin dhe integrimin e palestinezëve në këtë territor, po si do të jetë ajo e armja e saj, mendoj që ajo do i përkasë palestinezëve, do i përkasë banorëve sendentar të saj dhe çdo përpjekje për ta devijuar dhe për ta ndryshuar demografinë edhe përmes make-upeve apo mes marrëveshjeve apo projekteve në mbikëqyrje dhe bordin edhe ndërkombëtar, duke dhënë një status veçantë, mendoj që do të dështojnë sepse janë një lindje e mesme në themel të cilës janë gjithë konfliktet karakterit religjios dhe ideologjik. Dhe kjo e ka treguar që pavarësisht ndërhyrjeve dhe projekteve, për paqen ato kanë qenë të afatshkurtra, sepse radikalizimi ka qenë i menjëhershëm dhe kemi parasysh një rajon i cili prodhon është një maternitet, po themi në mënyrë metaforike, maternitet i radikalizmit fetar dhe ideologjik ku në çdo moment ai mund të shpërthejë dhe asnjëherë nuk është nën kontroll dhe çdo pretendim për të thënë që jep një zgjidhje përfundimtare të kësaj situate e cila ka një gjenezë të hershme, është vështirë për të thënë, por është për të përshëndetur një paqe, që një paqe dhe për të tregon edhe shkallën e ndërgjegjësimit.